Pra vetë kjo qeveri fajtori kryesor për greva që pëndodhin sot dhe për pamundësin që fëmijët tanë të jenë në kopshte e nxënësit në shkolla. Por nuk besoj që është kuar për greva, qeveria e Kosovës është duke punu shumë. Varfria jonë përshëndrohet në greva, sepse as mësuesit, as mjekët e as kush nuk mundërëj që qeveria t'ja rrit rrogat vetës që nuk punën, për nuk ja rrit atyre që vërtet punën. Kur qeverin t'a uheq levizja dhe vendosje, ne do t'kujdesime që pavarazia mes tyre dhe qeveritarve të zvogljohet shumë dhe që statusi social i mësuesve e i mjekëve të jetë shumë më mirë se të sot. Nuk është koha për greva, është koha për punë. Varfria jonë përshëndrohet në greve, sepse as mësuesit, as mjekët e as kush nuk mundërëj.